Një grup prej 10 anëtarësh të kryesisë dhe Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, themelues dhe student pransaj qysh nga dhjetori 90, publikuan në mesditë një deklaratë kur bëjnë përgjegjës për humbjen e zgjedhjeve të dieles kryetarin e saj Lulzim Basha. Kërkohet dorëheqja e menjëhershme dhe e parevokueshme e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, sekretarit të përgjithshëm dhe nën kryetarëve, një mbledhje urgjente Këshillit Kombëtar për të hapur rrugën një procesi reflektimi, analize, zgjedhje të jashtëzakonshme me një kartë drejtë të hapur dhe demokratike për strukturat e reja drejtuese të partisë, shkruan grupi i Demokratëve. Mes autorëve të kësaj deklarate spikatin Bujar Nishani, president deri i Partisë Demokratike, dy ish sekretarët e përgjithshëm Arben Imami dhe Arben Ristani, po ashtu Edit Harxhi dhe Edvin Kulluri, pjesëtar të një lëvizje për reformimin e PD-s vite më parë, Endrit Hoxha nga të përndjekurit politik dhe Bislim Ahmedaj nga studentët e dhjetorit 90. Ata vlerësuan se prej vitit 2013 e ka drejtuar Partinë Demokratike zoti Basha pa profesionalizëm dhe pa dinjitet, duke zvogëluar antarësinë, duke shuar në mënyrë arbitrare shumë strukturat saj, largoi shumë antarë themelues dhe dhjetorisë që nuk binin dakord me të, pra ka eliminuar demokracinë e brendshme të partisë. Një ditë më parë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi në fjalën e parë pas zgjedhjeve se edhe këtë muaj opozita luftoi për demokracinë duke besuar se do ta kthente atë. Ai renditi ndryshimin e një anshëm të kushtetutës dhe të kodit zgjedhor nga socialistët, dhjetra mijëra votat pavlefshme, dy herë më shumë se diferenca mes palëve, miliona euro të hedhura për të realizuar blerjen më të madhe industriale të votës dhe duke shkaktuar deformimin më të madh të vullnetit të zgjedhjeve, siç u shpreh ai. Zoti Basha përmendi milionat e koncesioneve të korruptuara dhe vjedhjen e dhënave personale të qytetarëve shqiptar, kriminalët dhe bandat që kërcënuan dhe shantazhuan votuesit, administratën, gazetarët dhe mediat, duke e zmadhuar sipas tij masakrën elektorale. Ai shtoi se Partia Demokratike do ta vazhdojë betejën me të gjithë fuqinë deri në fitore, sepse mbi 600.000 shqiptar votuan për opozitën. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.